Gavarit Moskva. Gavarit Moskva. Përshëndetje nga unë Kastriot Myftaraj këtu në Radio Televizionin Ora. Erion Velia është një njeri që kujdeset shumë për imazhin e tij publik. Këtë e vënë re të gjithë. Investon shumë për imazhin e tij madje. Dhe kjo është logjike sepse ai është i vetëdijshëm që nuk ka asgjë tjetër përveç se imazhit. Tu e shikoni në një fotografi me gruan e ti zyrtare. Se thua zyrtare, do thoni, mund të them edhe gruan e ti në letër, më saktë, sepse kur bëri dasmën në kështjellën e Gjirokastrës, e puthi gruan në ballë. Dhe ndri e puthi nusen në ballë, sikur ta kishte motër. Dhe këtu ka dalë i veshur me si James Bondit e filmi. Do me thënë, Erioni dhe Ajola kanë dalë të veshur në, janë këtu në premierën e filmit të James Bondit që u dhanë tetor në Tiranë. Ajola është veshur me një fustan që ja zbulon qoksin si partnerja e James Bondit, dhe ky është veshur si personazhi që luante e James Bondit. Në sfond keni pastaj ato posterat e filmit. Pra, duhet pritur që Erion Velia të merrte dhe të merte për gruan e ti statusin ta merte. Tja e pëte vetë, se s'ka ku tja kërkoj. Të zonjës së parë të Tiranës dhe ta kryon të këte imash, qifti pari Tiranës, familja e pare Tiranës, që mu, si qëtuat, familja presidenciale, kështu, zonja e parë, mund të thuet dhe first son, thuhet në Amerikë, fëmija i parë, do me thëni, presidentit, jo fëmija i parë në rast, po fëmija i parë i Amerikës. Pa mund të quaj, për shembul, djali Erion Veliajt, Kajani, first son i Tiranës, fëmija i parë. Ja përmend emrin, pa ja ka përmendur vetë, e ka bërë personazh publik, e ka nxjerrë në njoftimet e tij. Kështu që ka një regull në botë, çdo gjë që një politikan e përmend vetë mund të komentohet. Por, çuditërisht, Ajola Xoxa nuk mban as mbiemrin e burrit saj. Tani dikush mund të thotë, e mban mbiemrin Xoxa, sepse është mbesa e shkrimtarit të njohur Jakov Xoxa, i cili ka qenë gjyshi saj. Po mirë, mund t'i mbante të dy mbiemrat, mund të thoshte Ajola Veliaj Xoxa. Për shembull, Josefina Topalli mbante edhe mbiemrin e burrit Topalli, po dhe Çoba. Mbiemrin e saj, pra. Gruaja e Diramës, Lindita, apo Linda, si që quajnë shkurt, mbante fillimisht Linda Basha Rama, kurse tani mban shkurt Linda Rama. Mbiemrin e burrit, pra. Pra, edhe Ajola Xoxa mund të quaj Ajola Veliaj Xoxa, për shkak se është gruaja e bashkëshortit të famshëm, se mos harojmë që është dhe kryetar bashkie i njohur në rang global, botëror, kë para ca ditësh ishte takuar me kryetarin e bashkisë të New Yorkut.
Ani ne e dim shumë mirë si bën këto takime se u zbulua nga u zbulua edhe më parë, po u zbulua si nga Luzim Basha, ashtu dhe nga Edi Rama. Do me thënë, takimet me personalitetet e mëdha Amerikane bërë me pages. Luzim Basha doli që kishte bërë pages dhe pra të punë u zbulua që kishin financuar dhe Rusët për të bërë takimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra para zgjedhjeve. Dërsa Edi Rama ka atë historinë e famshme të nuses të Bilalit që për të shkuar në takimin në Drekën apo Darkën me Obamën që a ishte, pagoj një shqiptaro amerikan si kur për shkonte me gruan e ti dhe në vënd grua së fut Edi Rama, historitë njohura. Dua të them, edhe kur takohet tani, dihet që në Amerikë këta senator, kongresmen, president, kryetar bashkish, guvernator, kanë një llogaritë apur financiare ku duhet të futen para për të rizgjedhur, sa i kryetari bashkisë New Yorkut kërkon të rizgjidhet. Shtu që mbledhjen e fondeve, fundraising e quajnë, mbledhje fondesh, e nisin që të nesërmen e ditës kur zgjidhen. Pra, që ka paguar Erion Velia është e sigur. Sali Berisha e tha vetë, kushton të shumë, tha lobingu, pra ndaj nuk e bëra. Me sa duket, është i vetë dishëm që nuk e më poshtë do të garën me këta, se do nisë një garë, pasaj një tender, kush paguan më shumë. Do me thëmë nga një randë, do paguaj Sali Berisha për të equr atë emrin nga lista e zezë, nga nga tjetër do paguaj në Edi Rama Lalieri që të mbetet. Shtu që i ka bërë logaritë Sali Berisha, ka thënë, do vej shumë logaria, e ka thënë me sinceritetaj, që është një garë, kush paguan më shumë. Tenderi apur. Pra, pyetja është që zoti Erion Veliaj, zotria i pari Tiranës, pse nuk e ka gruan e ti në statusin e zonjës parë të Tiranës? Se, e meritonë. është një gjë që askush nuk do thotë gjë, është kryetari bashkisë, sa ko është kryetari bashkisë, mund t'jetë gruaja e ti, zonja e pare Tiranës. Për shembull, kur Luzim Basha ishte kryetari bashkisë Tiranës, vinin kritikat nga opozita e majtë, thëshin ku është gruaja e ti, pse nuk delë në ceremonitë. Ka një rol për të luajtur, grua e kryetarit bashkisë. Dhe ajo ishte në landë, dhe kritika ishte e drejtë. Kur ishte Edi Rama kryetarit bashkisë Tiranës, ishte i pamartuar. Dhe, për sëri, nuk mund t'i thoshe, gjë. Por, Erion Velia ka qenë i martuar që në ditën e parë, kur u bë kryetari bashkisë Tiranës në vitin 2015, pra, gruaja e tij zyrtare në letër, nusja e puthur në ballë nga dhendri, ka të drejtë të quhet zonja e parë e Tiranës, por nuk e ka këtë status. Tani, nëse do të kishte këtë, që të marrë këtë status, minimumi duhet mbaj mbiemrin e burrit. Ose ti mbaj të dy mbiemrat. Fakti që zonja Ajola nuk mban mbiemrin e burrit, ose dy mbiemrat, dhe nuk shfaqet si zonja e parë e Tiranës, është tregues që zonja e parë e Tiranës është Erion Velia, kërkoj foto numër 2 nga regjia, është ky burri që ka dalë me fustan.
në këto pritje të LGBTI që homoseksuale të sorosianve. Shkam asgjë, se mbajnë pritje të këtila. Por kam shumë për të thënë, për të komentuar, për të kundërshtuar, kur përdoren këto kauza, si të LGBTQ-ve homoseksuale, për të bërë karierë politike. Kjo është pastaj një keq përdorim, një perversion politik i të drejtave të këtyre grupimeve. Dhe Tirana ka një zonjë të parë sot, është Erion Velia, kryetari bashkisë Tiranës, kurse gruaja e tij zyrtare, Ajola Xoxa, që nuk mban mbiemrin Veliaj, luan rolin e gruas të atij që shtiret si burr. Dhe për shkak të kompleksit që ka, e vutre, e pat të gjithë, atë audiopërgjimin që doli, ku ky thotë, Erion Velia tha, pastaj, ishte një bisedë mes çunash, tha, në dhomat e xhveshjes. Si, bisedë mes çunash, në dhomat e xhveshjes. Ta thot një mashkull që ka dalë me fustan dhe thot këto kanë qenë pritje gjimnazistësh, parti gjimnazistësh, kjo flet shumë pastaj. Dhe kuptohet se çka ndodhur atje. Tani, ka shumë pas këtyre historive, ka më shumë se që ka më shumë se që thuhet dhe se që mendohet. Sepse imaginoni pak sikur të ishte në mandatin e dytë një kryetar i Partisë Demokratike i Tiranës, i cilit kishte dalë i veshur me fustan para se të zgjidhej, dhe gruaja e tij të mos mbante mbiemrin e tij. A nuk do linin gjë po them, pala tjetër. Dhe me të drejtë. Me të drejtë. Por, kjo gjera, thonë, Valeri, s'ka rëndësi këto janë jeta private, ti thonë, rëndësi ka shikoni punën që bënë. Shikoni punën që bënë. Po, një mashkull, i cili është në një detyrë të lartë zyrtare, dhe i cili s'ka pushtet, aqë sa gruaja e ti, të mbaj mbiemrin e ti, se këto gjera bjen në sy tani, për shembull, gru, më falni, kush e di mbiemrin e gruas të Obamës? Ja, të pyes me sinceritet, po ti kujtojnë do njerit. Mbiemrin para se të martojnë, të gjithë e njojnë si Michelle Obama. Kush e di mbiemrin e gruas të, për themi, të Trumpit, gruas Melanis, të gjithë e njojnë Melani Trump, dhe ajo shu e mbantës, mbantë e mbiemrin e saj. E tjere, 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 mund të përmendesh sa duash rastet të këtila. Pra, kështu ndodh në botë, kështu ndodh në Shqipëri, dhe kur nuk ndodh kështu, si në rastin e Erion Veliajt, ka një arsye. Pra,
nuk është maskilizëm kjo, do me thënë që jo po femra ka drejtat e saj, ajo mund mbaj mbiemrin e saj, janë të barabarta. Po, e vërtet është, janë të barabarta. Kur një femër martohet me një mashkull, duke mbajtur mbiemrin e tij, tregon dhe atë, thuash, forcën e lidhjes familjare, se ta. Na thonë që familja është vlerë e rëndësishme. Zdua ty thellë në çështjet e brendshme familjare. Por, për shembull, nëna e Ajolës, një zonjë e nderuar, mban mbiemrin e burrit saj. Mban mbiemrin e saj. Se, pra që sa është që ka profil publik, se një farë profili publik e ka, nuk është që mund të aquash një person me profil të lartë publik, po edhe babaja Ajolës, edhe nëna një lloj profili e kanë. E kanë pasur para se të martohej vajza e tyre me Erionin, kështu në letër. Pra, e mora si shembull. Kështu ndodh me të gjithë. Edhe nëna ime mban mbiemrin e burrit saj, babait tim. Pra, në rastin e çiftit Erion Ajola, që na popularizohet kaq shumë, kërkoj dhe njëherë foto numër 1. Do me thënë që na paraqiten si me një imazh si yje të Hollywoodit, shikojni kjo foto. Është e llogaritur për të lënë mbres të të rinjt. Shikoni këta çift i yjeve të Hollywoodit. Por janë ca detaje, dhe nuk janë të rastishme këto detajet. Sepse gjithë kjo pamje që shikoni këtu është e rreme. Është e rreme. Këta aktrojnë këtu, luajnë. Luajnë për të krijuar një imazh të re. Dhe këtu është Erion Velia dhe Ajola Xoxa. Në fakt këtu duhet ishte Erion Velia dhe Ajola Velia Xoxa. Nuk është Ajola Velia Xoxa. Se martesa Erion Ajola është e rreme. Është një martesë për të prodhua një imazh të rrem në shërbim të karierës politike. Prandaj, Ajola Xoxa nuk e ka statusin e zonjës parë të Tiranës. Se ajo është e vetëdijshme që zonja e parë e Tiranës është bashkëshorti i saj, mashkulli rrem, Erion Veliaj. Ky mashkulli me fustan që e tregova. Dhe frika me madhe që ka Erion Velia, meri me të cilin jeton, është si e dëgjuat si tha në atë bisedën që bëri Erion Velia në ato dhomat e zhveshjes, si që tha, qërë shpreje, qërë fjale, fraze përsëriste? Me ata qunat në dhomat e zhveshjes, a keni bythë? Po e them fjalë për fjalë se e ka thënë kryetari bashkisë Tiranës tani. Fjalori që përdor kryetari bashkisë kryeqytetit është normë, mund të përdoret. Në kushte tjera s'do ta përdorja. Pra, a keni bythë? Bythë për çfarë, Erion? Për shishe? Sepse të merim i mati e Erionit është, kur shkon të takon në Edi Rama dhe Edi Rama ka atë që i trajton me shishe në Rapas. I le një nga këto ministret tani që doli kjo revolucioni digital, që po thot Edi Rama, një nga këto ministreshat e ti tha, tani me këtë revolucionin digital, mos kemi fat dhe ne të jetutje të provojmë shishe digitale, as provojmë shishe fizike, këshu.
të shpëtojmë nga shishja e vërtet, të provojmë vetëm shishja digitale, sepse Edi Rama ka mësuar një gjë, që njerëzit si Erioni duhet t'i poshtroj, sepse e di që janë intrigant, janë të pabes, përpiqen t'ja edhin sa më shumë, dhe ka gjetur një mënyrë ai, siç kanë gjetur të gjithë diktatorët mënyrën e tyre, se cili mënyrën e vetë, Edi Rama ka gjetur shishen, ja u fut shishen nga pas dhe i poshtronë. Qoftë Ministresha, qoftë Lalierin, pas po mere me Ministreshat, këtu është tjetër histori. Dhe Lalieri, sa do që delë këtu si James Bond, e di që kur pyet ata qunat në domat e zhveshje sa keni byth, e di që atë bythën e ka për shishe. Kjo zonja që luan rolin këtu të partnerës të James Bondit, djatës, kur i vjen buri rem në shpi, e kupton direkt, a e ka pasur eksperiencën e shishe nga pas, apo jo. Kaq për sot, miru pafsh. Gavarit Moskva.